Ky emision mbështetet nga Birra Peja, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe Cot Monte. Ka ndodhur në pasditën dhe natën e së premtës kur u tentua që shfuqizohet gjykata speciale në Kuvend, kur kishin marrë vesh deputetët për këtë iniciativë dhe cili ishte lobimi që e bënin për këtë ambasadorët e shteteve të Kuintit. Çka me 100 e qeverisë Haradinaj dhe cilat janë planet e LDK-s ndaj kësaj qeverie duke qenë pas një kohë gjatë në opozitë. Çka me fitoren në komunat në zgjedhjet lokale dhe si u humb Prishtina. Për këto dhe shumë çka tjetër sot flet shefi i grupit parlamentar të LDK-s, njëherësh edhe ish kandidati për kryeministër në zgjedhjet e fundit nga kjo parti, zoti Avdullah Hoti. Mirë se erdhët, Rubikon. Faleminderit për ftesën. Po filloj me atë që paralajmërova pra natën e së premtës. Po i themi natën se u bë herët tërë dhe filloi dika rreth orës 4 e gjithë iniciativa. Çka ndodhi? Po ashtu si keni pa, në fakt të gjithë qytetarët dhe një pjesë e madhe deputetëve Kuvendin e Kosovës mbetën pak të surprizuar me këtë iniciativë. Në fakt iniciativa e dije që do të ndërmerrë me mbledhjen e nënshkrimit që e pa disa javë më përpara, po gjithë ajo nguti për të kryer punë të premten mbrëma, ndërkohë që kryesia Kuvendi kishte marrë vendim formal që pas seancës të jashtëzakonshme për buxhet, që s'kishte asnjë arsye të bëjë jashtëzakonshme, po me kërkesë të kryeministit u bë jashtëzakonshme, ishte vendimi i kryesisë që Kuvendi të shkonte në pushim. Sepse ne si grup parlamentar ne kishim kërkuar edhe dy çështje që të futeshin në renditje, ka qenë interpelanca me kryeministin për rastin e njëri nga zëvendës kryeministrat, edhe ka qenë kërkesa për debatu për raportin 100 ditor që kryeministi me shumë bujë dorëzoi tek kryetari i Kuvendit, tek deputetët edhe tek presidenti i vendit. Dhe ne kërkojmë normalisht që të debatonim për këto çështje. Po kryesia e Kuvendit me shumicë votave e mbivotoi kërkesën e opozitës për këto dy çështje, edhe u konkludu që Kuvendi shkon në pushim të festave, pra në mes të dy sezonave pas votimit të buxhetit. Në fund të seancës, kryetari i Kuvendit thotë që do thirret një seancë e jashtëzakonshme, u ftu pastaj mbledhja e kryesisë dhe ngjarjet të rrodhen ashtu si i keni pa që ishte komplet e parsyeshme, e panevojshme, kundërshtim me çfarëdo norme të demokratike, të procedimit të çështjeve në Kuvend, sepse çdo iniciativë për një ligj ka procedurat e veta. Nuk u përfillen procedurat kësaj radhe? Po tash mbledhja në nënshkrimeve prej 4-3, sepse po të shkonte vetëm si iniciative në nënshkrimeve të qytetarëve, normalisht duhet kryesitë të verifikojnë ato nënshkrime, të shkojnë nëpër procedura të tjera, por pastaj disa deputetë i nënshkruan ato 4-3 dhe kërkuan seancë jashtëzakonshme. Që duhet në fakt të verifikohet edhe natyra, pse një kërkesë e tillë është jashtëzakonshme, pse nuk mund të shkojë kjo nëpër procedura të rregullta të parlamentit dhe të hyjë në renditje sikur çdo iniciativë tjetër ligjore. Po mënyra se si u tentu kjo të futet në seancë përmes derës së pasme krijoi një pasiguri tek një numër i madh të deputetëve, edhe në veçanti tek partnerët tanë ndërkombëtar që atë natë realisht kanë qenë të shqetësuar me rrjedhën e ngjarjeve politike, sepse tash ti beson që në krye të institucioneve ke njerëzit e përgjithshëm që kanë parasysh interesin nacional, edhe mbi gjitha koordinohen veprime kaq të mëdha me partnerët tanë kryesorë, nuk pret që vetë barzët e institucioneve të hyjnë aventurave që nuk dinë se ku u dalin, po për fat mirë ne Pse ngutia fillimisht? Pse ngutia sipas jush? Po tash unë besoj që duhet të pyesni vetë ideatorët e kësaj pune. Pse duhet me aq nguti pra të premten mbrëma të kalohet një ligj që mund të shkojë nëpër procedura të është dashur shfrytëzohet si koha e festave, pra kur vlerësohet se shumë kush edhe nuk është në Prishtinë përfshirë edhe korrin diplomatik? Ndoshta mund të jetë kjo. Nuk mund të spekulojnë kuptimin pozitiv se çka ka qenë arsyeja, po fakti që kishte kaq shumë nguti për të kryer nuk të lën me besu, edhe si deputet, edhe si qytetari tjerë, që
kjo çështje është e shëndosh, edhe është në interesin më të mirë të vendit. Kam frikë që nga një herë disa deputet po bijnë prej e agendave të grupeve të ngushta të interesit të 3-4 personave ose të grupacioneve. Kush kishte agend këtu? Po tash realisht kur e sheh ti vjen konkludimi që është agjende 2-3 vetave që dojnë me çu përpara dhe me instrumentalizu Kuvendin e Kosovës për qëllime të tyre politike, po për fat mirë është një... Këta janë kryeministri, kryetari i vendit. Po duket se këta qëndrojnë mrapa kësaj iniciative, sepse asnjëherë nuk u deklaruan qartë që nuk e mbështesin këtë iniciativë, ose dëshirojnë që kjo iniciativë të shkojnë në procedura të rregullta, parlamentare për të shkuar përpara. Tash është pak e çuditshme sjellja e tyre, sepse është sjellje komplet jo institucionale në mënyrë se si u prezantua aty në Kuvendin. Domosdoshmë ne u deshte si grup parlamentar, si Lidhje Demokratike të hyjmë, si më thënë, të marrë përsipër rolin që e kemi pas gjithmonë realisht si Lidhje Demokratike në mbajtjen e balancave dhe të interesit të shtetënor të vendit. Kishin kërkuar mbështetjen edhe nga deputetët e LDK-s fillimisht? Fare. Nuk kishin komunikuar fare me ju? Jo, me mu s'kan komunikuar, as me grupin tonë parlamentar. Unë jam përfaqësuesi grupit parlamentar, nuk ka komunikuar askush. Vetëm në ftesë e kemi pasur natë është të marrim pjesë në mbledhje të kryesisë, por jemi njoftuar kur ka mbaruar votimi i buxhetit nga kryetari i Kuvendit drejt për drejt në seancë që do të ketë një seancë të jashtëzakonshme. Normalisht ne e dimë çfarë po zihej aty sepse 2-3 orë gjatë seancës deputet saktum mbledhin në nënshkrime. E di për çfarë po bëj. Po nuk kemi pritur që kush i mbledh në nënshkrime? Disa deputet të pozitës, nuk di sakt cili prej tyre, po... Dhe fare nuk erdhëm që ju t'jepni nënshkrim? Jo. Nuk na kanë afruar neve për këtë çështje, unë përfaqësoj grupin parlamentar dhe askush s'ka biseduar me mua që është iniciativë edhe të kërkohet mendimi jon. Kryetari i Kuvendit e bën një orë në seancë dhe pastaj thret mbledhje të kryesisë për të proceduar me këtë çështje. Pse u pozicionuat ju kundër kësaj iniciative? Po nuk kemi pas si të pozicionohemi ndryshe. Nuk kemi pozicionu kundër iniciativës, kemi pozicionu për të ruajtur interesat shtetënore të Kosovës edhe për të ruajtur partneritetet që kemi ndërtuar me shumë mund. Nuk mundemi, s'mund ta lejojmë, ne s'mund të lejojmë institucionet, nëse kryet institucionet janë njerëz totalisht papërgjegjshëm, ne nuk mund të lejojmë si grup parlamentar që të ndodhin ndërmerren aventura që nuk e dim se ku shkojnë realisht. Dhe ky është roli që kemi luajtur natë realisht në Kuvendin. Çka bëhet ju konkretisht? Po ne e peshuam me kujdes këtë lloj iniciative dhe konkludimi që kishim në grup parlamentar, në konsultim të ngushtë me partinë, me kryetarin e partisë, ishte që ne nuk mbështesim iniciativa të tilla, në veçanti kur këto iniciativa janë bërë me 2/3 e votave në Kuvendin e Kosovës, edhe janë bërë në bashkëpunim me partnerët tanë ndërkombëtar, dhe pastaj jemi konsultuar edhe me partnerët tanë, me ambasadorin e SBA-ve të Britanisë së Madhe, të zyrës së BE-s në Prishtinë. Ata kanë vizituar zyret tonë për të qartësuar. Fakt përpara se të konsultoheshim me ta, ne dolëm me një qendrim të qartë si grup parlamentar. Keni pa besoj konferencën për media që në kryetari i Kuvendit nga LDK, zoti Kujtim Shala, bashkë me deputet tanë, edhe në para medjeve, edhe në qëndrimin tonë, të konsoliduar si grup parlamentar dhe i Lidhjes Demokratike. Edhe pastaj pas kësaj kishim konsultimet me partnerët ndërkombëtar. Mirë që atë natë u bashkuam ne edhe lëvizja vetvendosje me shumë kujdes, u bashkuam edhe sensitivitet e trajtoi çështjen që do të jenë kujdesshëm në mbështetjen ose jo që do japin kësaj iniciative dhe u përmbyllën ato zhvillime me pamundësinë që Kryesia e Kuvendit të procedojë. Metodi duke qenë se ne nuk morëm pjesë në Kryesinë e Kuvendit, vetvendosje nuk mori pjesë gjithashtu dhe në kryesi nuk ishte. Ndikuat ju si LDK në bindjen edhe të deputetëve nga lëvizja vetvendosje? Ne ju treguam atyre pozicionin tonë, pasi e bën publik, pas asaj konferencës ku prononcu Kujtim Shala. Pas asaj kemi diskutuar me partnerët ndërkombëtar dhe pas asaj kemi ftuar edhe vetvendosin që për t'i treguar që ky është pozicioni jonë dhe pastaj ata duket në diskutimet e brendshme që kanë pas, një farë mënyrë u bashkuan me qëndrimin tonë, sepse nuk morën pjesë në mbledhjet e kryesisë së Kuvendit.
Çka do të mund të ishte rreziku për Kosovën, siç e thatë ju disa herë edhe në intervistë, por edhe më herët në prononcimin, sikur kjo iniciativë të kalonte ose sikur të votojë zhbërja pamundësia e funksionimit në një farë forme siç pretendoi e gjykatës speciale. Po tash atë natë kanë botë qartë dhe plotë për ambasadorëve të shteteve të BE-s dhe ambasadori SBA-s që një veprim i tillë e kthen Kosovën mbrapa. Ju dini historinë e kësaj çështje edhe kur është themelu kjo, kur është aprovu ligji edhe kur janë bërë ndrimet kushtetuese, por të dhënë kompetenca kësaj gjykate që ka pas dy alternativa. Ose të pajtoheshim atëherë që të themelohej kjo gjykatë, ose të mos pajtoheshim dhe ta lejonim Këshillin e Sigurimit përmes rezolutës 1244 të ndërmerrte veprimet e caktuara dhe themelonte një gjykatë kuadër të OKB-s për të marrë me vrasjet e pretenduara gjatë periudhës së luftës dhe në vitet e para të pas luftës. Dhe edhe ambasadorët kanë qenë shumë qartë atë natë që kjo praktikisht e kthen në fuqi rezolutën 1244. Ja u thanë hapur. E kanë thënë edhe publikisht, ne kanë thënë edhe hapur që ne nuk po ju themi çfarë bëni ju jeni zgjedhur të popullit, por ne po ju tregojmë për konsekuencat e veprimeve të tilla. Unë besoj që çdo deputet racional që përfaqëson interesat e qytetarëve, jo interesat e një grupacioni të caktuar politik, besoj që do vepronte me maturi dhe do vepronte në mënyrë se si kemi vepruar ne me të premte që shkojnë. Që i bie që deputetët që nënshkruan iniciativën dhe që pritej ta votonin do të rrezikonin që Kosova shkoj të kthehet në kohën e parashpalljes së pavarësisë në rezolutën menaxhimin nga rezoluta ose administrimin nga rezoluta 1244. Unë sot jam i bindur që nëse do të merrej ai veprim të premten mbrapa ne do rrezikonim të gjitha arritjet që kemi bërë deri tash. Edhe shtetësinë. Mund të futeshim me një spirale të tërheqjes së njohjeve që kemi pas deri më tash. Mund të futeshim në spirale të bllokimit të procesit të eurointegrues të Kosovës. Mund të rrezikonim prezencën edhe mbështetjen që kemi pas për vendeve mike sa i përket forcave të KFOR-it në Kosovë. Pra mund të kthehej gjendja shumë prapa. Plus do jepnim sinjalin më të keq që mund të japim si shoqëri se pse po frikohemi për drejtësisë ndërkombëtare. Përkundrazi ne duhet të jemi plotësisht të hapur në këtë drejtim. Edhe gjithashtu si shoqëni edhe si institucione duhet të pranojnë faktin bazik që ne kemi qenë të pafuqishëm si institucione për të marrë me vrasjet që pretendohet që do merret kjo gjykatë speciale. Ne institucionet tona vendore nuk kanë pas mundësi ta bëjnë këtë punë. Edhe ka qenë konsekuencë themelimi i kësaj gjykate. Gjykata speciale nuk është themelu ta zonë para pavarësisë, para vitit 2008. Është themelu në vitin 2015, kur është pa që gjatë periudhës së mikut jo se jo, po edhe pasi shpallën pavarësinë, edhe morën kompetencat plota si shtet në organe vendore, në vendimarrjen vendore, përfshi organet e drejtësisë e tjera, bashkë me Uleksin prapë nuk kishte fuqi brenda që të merreshin me disa raste të vrasjeve që janë sensitive, ndjeshme për shoqërinë kosovare gjatë periudhave kur gjykata në fakt do merret 98-2001. LDK ka përsëritur shpesh se pret që të zbardhen edhe ato që ju e quani vrasje politike të veprimtarëve të LDK-s. Unë pres që në si pjesë e hetimeve në këtë gjykatë jenë edhe këto. Ende familjet e veprimtarëve politik të LDK-s nuk e kanë marrë përgjigjen se kush i ka kryer këto vrasje. Dhe ju vlerësoni se u përmbyll ky kapitull, pra me e thatë po rrezikohet madje edhe shtetësia e Kosovës dhe prishja e marrëdhënieve proceset integruese, u përfundua si kapitull, nuk ka hapësirë që të rikthehet në kuvend çështja e gjykatës, fuqizimit të gjykatës speciale? Jo, nuk është kryer. Unë besoj që nuk është kryer. Ndoshta mund të marrin prapë veprime, mund të bëjnë përpjekje gjatë janarit që ta kthejnë në agjendën e kuvendit këtë çështje, sepse ka plot alternativa për këtë çështje, janë të zonë nënshkrimet e qytetarëve për këtë çështje të mbledhur nga organizata e veteranëve të luftës, mund të jenë këta 43 deputet që kanë nënshkruar, mund të nënshkruajnë prapë
për të kërkuar një instancë tjetër të jashtëzakonshme për të futur në procedurë këtë iniciativë ligjore, mund të vjen nga qeveria drejt, se qeveria ka drejt kushtetuese që t'i sjellë kuvendet për shqyrtim iniciativa të ndryshme ligjore. Tash edhe presidenti normalisht. Po të shohim tash janë pushimet, unë mora pak me shaka një deklarim të njërit prej analistëve politik, i Beratit më duket ishte, që qytetarët po gëzohen kur institucionet nuk po punojnë sepse barësit e këtyre institucioneve janë bërë aq të papërgjegjshëm saqë po rrezikojnë stabilitetin shtetëror dhe institucional, që pak është komike, po vërtet tregon e thot një të vërtet tragjike për vendin, që në krye të vendit janë 3 persona që nuk janë të vetëdijshëm për përgjegjësinë që kanë marrë për të udhëheqë proceset caktuara, sepse janë duke harru këta 3 veta, presidenti, kryetari i kuvendit dhe kryeministri, që shtetësia e Kosovës nuk është akt i krym, nuk është konsoliduar shtetësia e Kosovës. Janë 5 vende të BE-s që nuk na kanë njohur. Jemi në hap mirë për të integruar në BE, të nënshkruar marrëveshja stabilizim asociimit. Na duan shumë më tepër njohje për të antarësuar në OKB. Nuk jemi antar të plot organizatave të rëndësishme ndërkombëtare. Çfarë mesazhi japim ne kur themi që po tërhiqemi ose po frigohemi nga drejtësia ndërkombëtare? Në vend që ne të kërkonim që kjo gjykatë të përfundonte sa më parë punën e vet dhe të pastrojë shteti i Kosovës, shoqënia e Kosovës nga ato akuza të ngritura në ato raporte ndërkombëtare, mbi bazën e cilave në fakt është themelu kjo gjykatë. Dhe ka pasur shumë aludime, sidomos këtyre ditëve të fundit, që pikërisht trebartësit e institucioneve për shkak se mund të druajnë se do të jenë vetë objekt i trajtimit nga kjo gjykatë, po veprojnë që të preventojnë komplikimin e veprimeve të tyre, pra ose për ndjekjes së tyre. Tash nuk mund të them në gjë për këto, këtë këto janë informata të ndryshme ose opinionet të ndryshme të njerëzve që japin, po ajo që shihet hapur është papërgjegjësia e këtyre personave për dëmtu këtë çka kemi ndërtu. Tash është 17 vjet, 18 vjet pas lufte me shkatërru për një natë, me ndërprej për një natë, për një moment. Të gjitha partneritetet edhe mbështetjen që kemi pas. Dhe LDK do të qëndroj e palëkundër në qëndrimin e saj që nuk bën kompromis me këtë çështje. Nuk bëjmë kompromis me këto. Ajo që është spa të premten në mbrëmje, është spa që LDK është vetëm forcë e përgjithshme institucionale në Kosovë. Ashtu siç ka qenë gjithmonë. Jo në mbrojtjen e interesave të ngushta partijake, por në mbrojtjen të interesit të shtetit, edhe me fuqinë, ajo mirë është që me fuqinë politike që kemi tash në kuvendin e Kosovës, ne kemi arritë që të ndërtojmë një bosht rreth LDK-s me parti tjera ose me deputet tjerë që e përkrahin LDK në këto veprime dhe kemi arritë që ta stopojmë këtë iniciativë brenda kuvendit të Kosovës dhe jemi duke konsideruar prapë të ndërmarrim të gjitha veprimet institucionale dhe demokratike për të stopuar këtë iniciativë edhe në janar nëse provohet që të sjellet në kuvend. Kemë pa një iniciativë edhe shqetësim fakt të njerëzve kyç të shoqërisë civile në Kosovë kundër këtij veprimi të pozitës, edhe do t'i koordinojmë aktivitetet me ta nëse është e nevojshme për të krijuar atë konsenzusin e nevojshëm shoqëror në Kosovë, që të mos lejojmë që për shkak të papërgjegjësisë krerëve të institucioneve të vendit ne të rrezikojmë vetë qëndësinë e shtetit të Kosovës. Ndoshta duket pak shumë ekstreme si qëndrim pra, po vërtet është premten mbrëmje ne kemi rrezikuar krejt ato që kemi rritur, edhe shtetësinë e Kosovës. Ka pas rrezik që ne të futemi me një spirale të paksyeshme. Deklarata më të forta u vlerësua se 2 ambasadorët amerikan dhe britanik nuk janë dhënë për këto 17 vjet. Sakt. Bile ka pas që fakt mund të rrezikojmë sikur viti 2004 kur me ato trazirat atëherë që ndodhen, vendi u kthy mrapa dhe u shtyn krejt proceset e pavarësisë. Rrezikuam çdo gjë praktikisht. Në 2004 njëtin gjë ka pas mundësi të ndodhë, të premten sikur të mos ishte një veprim i matur dhe i vendosur i lidhjes demokratike, cilën në fakt e mbështeten edhe partnerët tanë ndërkombëtar. Dhe keni parë se ka edhe të tillë që akuzojnë dhe akuzuan LDK-n se po e përkrah gjykatën speciale, mes ka qenë gjithmonë kundër USHK-s. E tha edhe deputeti i lëvizjes vendosje Xhelat Sveçla në një
shkrim të tim për të arsyetuar qëndrimin e lëvizjes vetëvendosje lidhur me këtë çështje. Leni ta qartësoj një gjë. Gjykata speciale është themeluar me 2/3 e votave të deputetëve. Atë ndryshimet kushtetuese që janë bërë. Tash edhe ne besojmë, thellë dhe kemi thënë vazhdimisht që është e padrejtë për Kosovën që themelohet kjo gjykatë speciale për të marrë me këto pretendime të vrasjes, sepse është dashur që ne vetë merremi si shoqëri, po ti kthejmë argumentin që thash më herët, ne kemi provuar si shoqëri që nuk jemi përgatitur, nuk jemi në nivelin e detyra për të marrë me raste të ndjeshme politike. Dhe kjo ka qenë si pasojat e kësaj dobësie institucionale, ka qenë themelimi i gjykatës. Duhet thënë qartë që gjykata nuk ka më marrë me krimet të UÇK-s. Gjykata, unë pres që do të merret me vrasjet, pretendimet për vrasjet e caktuar që nuk kanë ngjyrime as etnike, sepse ka pas tendenca që të jepet edhe ngjyrime etnike. Nuk ka ngjyrime etnike. Ligji është i qartë. Vrasja që ka ndodhur 2009, 98, 2001 do të hetohen nga prokurorët. Dhe nuk i bën kjo që t'jeni si sot zoti Svesla kundër UÇK-s? Jo, absolutisht asnjëherë. Ne qëndrimi i LDK-s në fazat ndryshme të historisë më të re të Kosovës ka qenë i qartë. Se kjo deklaratë, si e shihni natyrën e kësaj deklarate? Po unë hezitoj dhe ta komentoj. Kjo është deklaratë për politikë ditore. Sot nuk është koha të bëjmë deklarata për politikë ditore, sot është koha, si që kam thënë, përfaqësuesve të lëvizjes vetëvendosje atë natë premten mbrëmë që është koha për vendime qarta që janë interes të shtetit të Kosovës. Të mos mundohet askush të kapitalizojë asgjë, siç nuk kemi bërë as ne të premten mbrëmë, as nuk do bëjmë asnjëherë, të kapitalizojmë politikisht situata të rënda për vendin. Por hajde. E thatë edhe këtu edhe disa raste që LDK-ja shpëtoi Kosovën. Dikush po është si marketing politik edhe këtë. Po ju mund ta shihni edhe ashtu. Po ne mund të sillemi ndryshe që të mos të ikim konfrontimit me organizatën e veteranëve të luftës ose me raste me persona të caktuar brenda shoqërisë kosovare, duke tentuar me pas një opinion më neutral. Por kemi vlerësuar që është moment kritik për vendin dhe kemi ftuar edhe të vetëvendosjes që të marrin qëndrime të qarta, të mos marrin balancë dhe të mos kalkulojnë politikisht. Dhe bëri buj një deklaratë tjetër e zëvendës kryetarit të shoqatave të dala nga lufta e UÇK-s, kur tha se u citua pra punë e madhe që nga ndërrar politikanë ose aktivistë të LDK-s pas lufte. Si LDK e dënuat ashpër, kurse në anën tjetër zoti Ramush Haradinaj që ka kushëri, tha se sikur të njihet natyra e personit që ka thënë këtë nuk do të kuptohej kaq negativisht se s'është thënë në kontekstin siç u marr. Tash tekstualisht ka thënë e përfaqësuesi i shoqatës së veteranëve të luftës e din gjithë. Edhe ka qenë shumë e rëndë sepse plot familje nuk i kanë tash sa vite të vdekur anëtarët e vet, zyrtar të lartë të LDK-s dhe nuk ka asnjë veprim konkret për të identifikuar përgjegjësin. Mënyra se si u deklaruaj ishte shumë e papranueshme. Unë vjen mirë që kishte një reagim qytetar në përkrahje të qëndrimit të LDK-s duke denuar këtë deklaratë dhe në fakt edhe në Kuvendin e Kosovës mocioni që ne kërkuam u mbështet për një numër të deputetëve, normalisht jo nga deputetët e AK-s edhe disa deputetë tjerë të opozitës, po gjithsesi kishte një mbështetje për këtë. Tash deklaratat e kryeministrit më besoj që as nuk duhet i merrni seriozisht. Mënyra se si po deklarohet ai jo vetëm për këtë çështje, po për plot çështjet e tjera, e ka humbur sensin e realitetit dhe ka humbur sensin e përgjegjësisë institucionale që ka. Për çfarë deklaratash e keni fjalën? Po ta zëm me masinë e qeverisë se si deklarohet. LDK ka pas 43 zëvendësministra në detyrë, ky ka bërë 70-ta, sa i ka, më shumë i papërgjeshëm, thotë, jo se kam rënë ende qeverisin e udhëhequr nga LDK. Ose 100 ditëshin i rrit pagat, ja dyfishën pagat vetit, ministrave dhe zëvendësministrave dhe këshilltarëve. Edhe thotë që ja kam nevojë me blek misha e kravate sepse duhet me dalë çdo ditë në punë. E plot deklarime totalisht papërgjeshme për natyrën. Që prandaj unë besoj që ma përfundimisht askush nuk është duke i marrë
Por megjithatë është kryeministri, është i pari i qeverisë. Fatkeqësisht, pra në krye të institucionit është një person që nuk është në nivelin e përgjithësisë që i jep pozita. Dhe kanë thënë se një nga arsyetimit me se kisha një debat edhe për një sindiqin e qeverisë, zoti Paleka i tha se mirë ne kemi më tepër zëvendës ministra, por keni pasur ju si qeveri rreth 700 kontrata mbi vepër. Kontratat mbi vepër janë të shpërndarë në për krejt ministrit, në për institucione. Edhe vlerësohen në bazë punëve. Ta zam, një projekt i caktuar i bashkimit të administratës tatimore dhe doganore që ka qenë një pjesë e programit qeverisë në qeverinë e kaluar, ka kërku një ekspertizë të caktuar dhe janë punësuar disa persona. Ose Ministrinë e Shëndetësisë, ose Ministrinë e Kulturës për projekte të ndryshme. Pra ata njerëz janë me kontrata për shërbim civil. Këta kanë bërë një kabinet që është sot i ka ndoshta 100 e sa, veç ministra dhe zëvendës ministra. E kanë rritë numrin e këshilltarëve, nga 6 kanë qenë në rregulloren paraprake për çdo ministër, kanë bërë nga 7. E kanë leju kryeministri tash me rregullore 3, i bën 19 këshilltarë, vetëm kryeministri. Ka 4-5 zëvendës ministra në për secilin ministri i ke. Edhe dyfishon pa kjo ka qenë kulmi i sjelljes si kryeministër. Në momentin e fundit kur premtimet kanë qenë të azam me urrit pensionet për 30%, ose premtimet që jepshin kek për rritje të pagave në ndërmarrje publike që nuk duhet me interferu qeveria atje për mënyrën se si menaxhohet ndërmarrja në baza ditore, ose premtimet poshtë e lartë për gjëra të caktuara, ata në momentin e fundit i dyfishojnë pagat për vetë dhe nuk marrin parasysh që paga kryeministrit ka implikime financiare për ta zënë për sistemin e drejtësisë. Ligji për gjykatat e thotë qartë, s'është paga e kryeministrit, aq duhet jetë edhe paga e kryetarit të gjykatës supreme dhe pastaj 90% e personit tjetër nën këtë gjykata e apelit, gjykatat themelore, këshillet gjyqësore, prokuroria e tjerë, krejt është formulë që bazohen në pagën e kryeministrit për të ruajtur balancet për parti dhe rëndësinë e nevojshme. Të presim 100% rritje të gjitha pagave në këto sektor. Normale, është ligjore, atash kanë drejt ligjore, sistemi gjyqësor të kërkojë rritje të pagave, jo rritje të pagave, por të kërkojë të zbatohet ligji për gjykata thjesht. Për të barazuar tash pagën e tyre me pagën e kryeministrit. A përballon buxheti i Kosovës tash këtë rritje po tash unë besoj duhet me ministrin e financave për këtë çështje, secili ka qenë opinioni i tij kur qeveria ka marrë këtë vendim. Dhe ajo që mu më çudit te ministri i financave dhe tek ministra të tjerë është që zëri i tyre nuk ndihet fare në qeveri. Në veprimet e përditshme edhe në mbledhjet e qeverisë. Nuk ka debat. Si po mendoni? Po tash unë pres që ministri i financave dhe ministra të tjerë kur vendosen për një çështje të caktuar që bjen resorin e tyre, duhet japin opinionin e tyre. Nëse ata pajtohen blanko me veprimet kanjer për plot raste jo ligjore të kryeministrit, du ta dinë që bartin pasoja edhe vetë. Ta zam vendimi për falje të borxheve, afër 60 milion euro borxhe, jo tatime që ta kenë qartë qytetarët, por tantiema që i bjen një pasuri shtetënore ku shfrytëzohet azon guri, uji, mineralet e tjera, thëngjillet e tjera. Por në thasë që është kalkuluar gabimisht dhe s'ka pasur as fatura të dërguara për të mbledhur ato para, u tha pra edhe në emisionin që përmenda që ka qenë vend se 0.01 cent ka qenë 0.10 cent. Jo, rastet janë në përgjykata. Rastet janë në përgjykata të dërguar nga Ministria e Ambientit, atëherë sepse Ministria e Ambientit që i mbledh këto tantiema, sepse menaxhon me pasuritë natyrore, të tjera në bazë të rregulloreve, rastet janë në përgjykata, edhe unë sa kam qenë ministri i financave, disa përfaqësues të këtyre kompanive kanë ardhur tek unë, dhe unë thjesht s'kam pas asnjë kompetencë ligjore për të shfrytzuar këtë çështje, i kam orientuar në Ministrinë e Ambientit, ata e kanë çuar çështjen në gjykatë për mos kryerje të obligimeve ndaj shtetit nga ana e këtyre kompanive, ndërkohë që çështja është në gjykatë, kryeministri merr një vendim për falje të borxheve. Plus çdo faktin që faljen e borxheve mund ta bëjë vetëm Kuvendi i Kosovës. Ne kemi pasni përvojën qeverinë për praktikë me faljen e borxheve tatimore, jo tantiemave. Pra kjo është thyer ligji me ç'është dashur të shkoj një herë në Kuvend. Ne kemi bërë atë me ligj. Pas marrjes opinionit ligjor nga Ministria e Financave, nga zyra e kryeministrit, na kanë thënë juristët që kjo çështje i takon në aspektin kushtetues i takon vetëm
kuvendit. Dhe një është dashur të prolongohet procesi derisa të kalojë ligji në kuvend. Edhe shtyrjen e afatit, ju kujtohet edhe shtyrja e afatit, edhe për disa muaj me kërkesën plot të mërgjimtarëve, të bizneseve etj. Prapë është dashur edhe një ligj të shkojë në amandamentim për të shtyja afatin. Nuk e ka bërë qeveria, sepse është kompetencë kuvendit. Por në këtë rast, kryeministri i vendit ka shkelur edhe kushtetutën dhe ministrat që nuk bëjnë zë në mbledhjet e qeverisë kur merren vendime jo ligjore, jo nuk e bën shkelje. Nëse vërtetohet që është bërë shkelje e ligjit dhe kushtetutës, atëherë cilat janë pasojat? Pasojat janë shkarkimi i kryeministrit nga ana e gjykatës kushtetuese. Ju mendoni se duhet shkarkuar kryeministri Haradinaj nga gjykata kushtetuese? Që ne ende të dërgojmë këtë çështje në gjykatën kushtetuese. Dhe do ta bëni? Jemi duke shqyrtuar dhe ne nuk mund të tolerojmë që shkelja kushtetuese nga kryeministri i vendit të shkojë si pasgjë. Plus që është dëmtuar buxheti i vendit për afër 60 milionë euro. Sa ka kohë që dërgohet kjo si lëndë kushtetuese? Duhet me pas sakt, nuk mund të them, por e di që jemi brenda afatit ligjor për dërguar këtë çështje. Dhe ju prisni që si LDK të veproni që të dërgohet në kushtetuese dhe të kërkohet shkarkimi i kryeministrit. Do të përdorim të gjithë mekanizmat ligjor dhe kushtetues për këtë shkelje kushtetuese që është bërë nga ana e qeverisë. Mirë, të shkojmë me blok reklamash, do kthehemi me çështje tjera në pjesën e dytë shumë shpejt. Mos e ndrani kanalin. Në Rubikon sot, shefi i grupit parlamentar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, zoti Avdullah Hoti. Zoti Hoti folëm pak në pjesën e parë për një sindiqin e qeverisë dhe ju e thatë edhe për një çështje që do të kërkoni shkarkimin nga gjykata kushtetuese të qeverisë ose të kryeministrit Haradinaj, po keni kërkuar pa u bërë edhe një sindiqi shpallje në zgjedhjeve të reja, pra të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Pse? Po tash le të nisim prej ditës kur është themeluar kjo qeveri. Ju dini atë natë se si u votu kjo qeveri. U shtyi votimi derisa u kthye lista serbe nga Beogradi. Mënyra se si është themeluar qeveria është pengi i partnerëve të vegjël, po i quaj, përfshi këtu edhe listën serbe, në çdo vendimarrje. Nuk ka asnjë program të qartë me cilën kjo qeveri punon, vendimet që i merr, me çfarë baze programore, me çfarë agjende zhvillimore shkohet përpara. Veprimet që kemi pa gjatë këtyre 100 ditëve, secili vendim ka qenë më i dëmshëm se tjetri, secili veprim ka qenë më jo ligjor se tjetri. Nga qeveria po thonë që për 100 ditë kanë punuar më tepër se më shumë se 2 vjet e gjysmë të qeverisë Mustafa. Po unë besoj që ma nuk i besëm kërkush kësaj farë propagande shterp që bëjnë prej kryeministrit edhe këshilltarëve të tij poshtë e lartë. Bërë disa veprime që për shembull, falja e borxheve, nëse çuni veprim faljen e borxheve, unë po ju them që kjo është jo kushtetuese. Nëse çuni veprim bllokimi në Shqipitull, nëse çuni hapja rrugës në Kijev. Nëse çuni këtë të Shqipitullës, unë po ju tregoj që është ndërhyrja dhe keni më pa, edhe për këtë çështje, veprimet jo ligjore që i ka bërë kryeministri në këtë rast. Pse jo ligjore? Po nuk mundet kryeministri në kundërshtim me procedurat ligjore të shpronësimit, më shku me bë marrëveshje me banorët e atyre fshatra. Janë procedura të shpronësimit, të vlerësimit të pronës së tyre, të procesit të ankesave nëse kanë banorët ankesa në këtë proces. Çështja mbetet pse lat ju për 3 vjet të mbledhet ky problem dhe Kosova të jetë buzë kolapsit energjetik. Është paralajmëruar se do të jetë dimër i vështirë, mes nuk ka as para për të importuar rrym, as keku s'mund të prodhoj për shkak të mungesës së thëngjillit mjaftueshëm. Ka qenë procedurë të zgjidhjes kjo çështje. Por jo duke, normalisht njerëzit kanë kërkesa nga më të ndryshme. Mund të ketë edhe pretendime jo reale të atyre banorëve. Dhe keku bashkë me organe tjera shpronësuese i vlerësojnë një nga një ato. Një ditë kryeministri shkon i mbledh krejt njerëzit edhe në zyret vet, edhe atje, dhe merret vesh me ta. Mas disa jave i thret në zyret vet dhe i çon matrapaz. Edhe thotë se kam i çu bagerat. Nuk guxon kryeministri i vendit të ndërhyjë në procedura ligjore të shpronësimit të patundshmërive të qytetarëve. Pse po thoni se ka ndërhyrë në procedura ligjore? Sot është dita kur edhe filluan bagerët pra që të punojnë në Shqipitull për të siguruar thëngjillin e nevojshëm për të punuar. Sepse nuk guxon as ministri i ambientit, as e financave, as kryeministri të ulët me banorët për të marrë vesh për shpronësimin e pronave. Ato janë njerëz që janë zyrtar, që kanë kompetenca ligjore për ta bërë këtë punë,
për të vlerësuar sa kushtojnë pronat e tyre, për t'ju dhënë ofertën atyre pronarëve. Ata mund të ankohen ato. Mirë, ata kanë diskutuar, se sigurisht që kanë qenë edhe ekipet ligjore që kanë bërë pastaj punën e tyre. Por e kemi pra rreth 3 vjet që po i thuhet që ju s'keni bërë asgjë, dhe tash kritika për dikë që bëri diçka, situata do të ishte siç po shihet emergjente. Po, mund t'ju kërkohet organeve përkatëse ligjore të kryejnë procedurën, po jo kryeministri i vendit. Se s'kërkuat ju për 3 vjet? Vazhdimisht kemi qenë konsultime, po ne nuk dalim me tupan të rajmat, atë çështje vazhdimisht kryeministri. Por çështja nuk u zgjidh. Vazhdimisht ka pas kryeministri Mustafa konsultime me ministrin e ambientit, me drejtorin e Kekut, me personat kompetent të involvuar në këto procese ligjore që të lëvizim me dinamik më të shpejtë. Por si që dim, nuk u lëviz dhe Kosova është buzë kolapsit energjetik për shkak se nuk ishte rezultate. Gjendja ka qenë zgjidhja ka qenë në procedurë sipër. Dhe unë jam i bindur që do ishte zgjidh në shtator, po të mos ndërhynte kryeministri. Ndërhyrja e kryeministrit i ka shty procesin sepse i ka bën njerëz me besu që mund të bëjnë pazar me të për vlerat e pronave. Po unë besoj që keni me pa trajtim edhe nga auditori, edhe nga njerëzit kompetent për këtë çështje. Edhe këtu shkelje ligjore, po thani. Sigurisht. Për cilët duhet përgjigjet kryeministri. Vetë biseda e kryeministrit me njerëzit për çështje të shpërndësimit është shkelje ligjore. Nuk mundet kryeministri më marrë me atë çështje. Duhet kërkojnë nga varësit e tij, nga personat që kanë kompetencë ligjore për të marrë me njerëzit që bëjnë vlerësimin e pronave. Ata duhet të jenë plotësisht të pavarur nga politika kur bëjnë vlerësimin e pronave. S'mund me bë pazar sa i kushton shtëpia dikujt ose prona dikujt edhe me vendos afate kohore, ose me i kërcënu ata. Nëse nuk vjen deri këtë ditë, unë i çoj bagerat. Çfarë? Nuk jemi shoqëri diktatoriale. Nesër kryeministri Haradinaj do thotë me mua u kriju hapësira që të kemi energji elektrike dhe të kemi thëngjell, kurse me Severinën e mëparshme kishin mbetur në një situatë pezu. Nuk është, kjo është hipotetike këto që po thu, unë po i them që ka qenë në proces të zgjidhjes kjo çështje në procedura të rregullta ligjore. Ka qenë njësoj, termocentrali Kosova Re nuk u nënshkrua gjatë kohës suaj, u nënshkrua në ditët, pra para disa ditësh gjatë 100 ditësh të qeverisë Haradinaj. Është mirë ta ftoni një ditisht ministrin e zhvillimit ekonomik, edhe ta pyesni në detalet. Kanë qenë negociatat vështira që janë bë, të udhëhequra nga këshilltarët e transaksionit të angazhuar për Ministrisë së Zhvillimit Ekonomik, edhe ky ka qenë proces i natyrshëm i nënshkrimit të kontratës komerciale tash kur ndodhi. Është dashur mendon ndoshta gjatë verës, po zgjedhjet e përgjithshme e shtyn procesin. Është dashur ndoshta mendon në shtator, shumë më herët, po këto zhvillimet politike në Kosovë prolonguan pak procesin, pra nuk është. Po i lënë gjitha rasti pse po ndodhin tash. Jo rasti. Po tregoj që rasti ta zonë Kosovës C është dinamik e natyrshme e këtij projekti mas 2 vite të negociatave që i ka zhvilluar Ministri i Zhvillimit Ekonomik me ekipin e tij, kemi ardhur në pikën kur është nënshkruar kontrata. Nuk është rezultati i qeverisë Haradinaj, as pak. Qeveria Haradinaj nuk ka lidhje me Ministri Luka tha se madje kanë arritur që të presin normën e kthimit nga 21.5 në 18.5. Unë ju garantoj 3%. Ai nuk din ku ka shku. Nuk din, ta garantoj një gjë që ai nuk din çfarë kontrata ka nënshkruar. Nuk din çka është negociu, sepse çështja është mjaft komplekse, me plot ekspertë është zhvilluar projekti, janë zhvilluar negociatat dhe kemi ardhur në pikë. Për të qenë i sinqert ministri Luka dhe kryeministri duhet ta falenderojnë qeverinë paraprake, edhe qeverinë para qeverisë Mustafa, edhe ministrat e mëparshëm zhvillimit ekonomik për zhvillimin e këtij procesi, edhe për si më thon, përmbylljen e këtij procesi me është deklaratë të fuqishme të thoni se ministri nuk e di se çka ka nënshkruar për projektin më të madh dhe më të kushtueshëm në Kosovë në pas luftës. Po them kuptimin nuk din çka ka nënshkruar sepse po të jeti sinqert, ai po të lexonte krejt dokumentet edhe dinamikën e zhvillimit të këtij projekti, ai do delte publikisht të falendronte ministrat paraprak zhvillimit ekonomik për që kanë sjellë këtë projekt këtu kosh. Dhe jo tenton të merr meritat vetë sepse nuk i takojnë. Krejt arritura që i shohim, po i takojnë qeverisë paraprake, ministrit paraprak zhvillimit ekonomik, edhe këshillit komitetit ministrave, janë 5 ministra që kanë
menaxhu përfshi ministrin e ambientit, të financave, punës në miqenin sociale, të ambientit që e marrë me këtë çështje. Vetëm qeverinë Mustafa, po edhe qeverinë para. Si rezultat i qeverisë Mustafa, jo i qeverisë Haradinaj në nënshkrimi për Kosovën e Re. Plotësisht. Është puna që kanë bën qeverinë paraprake që i ka finalizuar shumicën e çështjeve teknike të marrëveshjeve, negociatat e gjata që personalisht kanë pas dhe në mas madhe që i ka pas ministri paraprakisht zhvillimit ekonomik që në Washington që e kanë konkluduar. Biseda shumë vështira që kanë pas në Prishtinë me përfaqësuesit e Bankës Botërore, sepse edhe të Komisionit Evropian, sepse ju dini specifika që i ka ky projekti më i madh, më i rëndësishëm që ministri aktuali i zhvillimit ekonomik duhet të jetë mirënjohës për punën që kanë bërë paraardhësit e tij. U tha se 64 milion do të paguhen si penalti për shkak të vonesave për financimin e rrugës ndaj Bektelenenkas, rrugës autostradës, në fakt, Arbër Xhaferi. Për çka po bëhet fjalë? Unë realisht nuk s'm ka ndodhur me pa person më pa përgjithshëm në deklarime publike se sa ministri aktual i infrastrukturës. Zoti Palekaj? Zoti Palekaj. Pse? Është totalisht jo serioz i pa përgjithshëm edhe me veprime që nganjëherë janë çdo etike të deklarimit publik kur prononcohet për çështje të mirë, para qëndron kjo që ka thënë 64 milion duhet paguar shtesë. Kontrata e autostradës është nënshkruar në korrig 2014. Pra, përpara se të themelojë, përpara se të formojë qeveria Mustafa. Me një kosto të caktuar. Afatin e përfundimit e ka pas, nëse nuk gaboj, se ministri Zharku i di në detale këto çështje, në fund të vitit 2017. Kur është nënshkruar kontrata, nuk ka pas buxhet të mjaftueshëm për të realizuar kontratën. Sepse kosto e kësaj kontrate shkon në 600 milion euro. 599 milion me sa di ka qenë nënshkruar kontrata, mandej është disa ndryshime të vogla që kanë ndodhur në normat tatimore, ka shkuar në 667 milion nëse nuk gaboj. Po për shkak të vonesave në ndarjen e buxhetit të mjaftueshëm për këtë kontratë, normalisht kontrata ka para pa edhe penalti të ndryshme që duhet paguaj Bektelenka nëse i vonon punë, ose qeveria nëse i vonon buxhetin. Edhe janë baza mujore një shumë e caktuar që me sa di shkon të 2-13 milion. Pra përmbyllët komplet. Pra ekzistojnë 12-13 milion penaltit para për këto vonesë. Për shkak të vonesës kontratën mund të shkoj pra deri në 2-13 milion penalti të ndryshme që duhet paguaj. Si ishte mundur të evitoshin penaltit? 12-13 milion për Kosovën nënshkruar kontrata, duhet të pyesni ata që kanë nënshkruar kontratën, nuk e kanë reflektuar në buxhetet e viteve tashme. Po ju e keni ekzekutuar kontratën. Po, por ne kemi gjetë një buxhet caktuar për atë kontratë, pra një kontratë e nënshkruar që është reflektuar në buxhet për 3 vite të ardhshme, nuk është caktuar buxheti i plot në momentin që është nënshkruar, sepse sipas ligjit nuk ishte fare hapësirë që të menaxhojë, që të ketë më tepër buxhet, që të preventohen pra penaltit. Ne kemi bërë maksimumin. Ju e kishit qartë kontratën. Ne kemi bërë maksimumin sa kemi qenë në qeverisi në 2 vite 7-8 muaj të qeverisës dhe çdo vit sa kemi qenë ne, përveç buxhetit të rregullt të parapaam me ligj buxhetit për autostradën, ne vazhdimisht kemi dhënë buxhet shtesë. Në fund vitit 2015, fund vitit 2017, mes vitit 2016, kur kemi bërë shikimin e buxhetit. Jo mjaftueshëm sa për të shmangur penaltit. Po jo mjaftueshëm duket jo mjaftueshëm për të shmangur të gjitha penaltit. Po nuk figuron askund ai 63 milion që e thot me pompozitet ministri aktuali i infrastrukturës. Ka fryrë shifrën thoni? Po unë besoj që duhet ta pyesni ata, ka po ide aty ai 63 milion euro, sepse në fakt ajo tërhoq për këtë prej kësaj adreti. Në seancën që ishte para 2 javë, në pyetjen që ish ministri Zharku ja bëri ai gati që me doli dhe kërkoi falje, u tërhoq plotësisht prej deklarimeve pa matra që ka bërë. Pra thoni që ka një borxh, por absolutisht nuk është 64 milion. Jo, unë kam thënë edhe në kuvent, e kam marrë fjalën për të plotësuar ministrin Zharku aty që ajo që duhet të zbatohet me përpikëri është vetëm kontrata. Çdo kush që negocon jashtë kontratës, në shkelje ligjore. Kontrata është nënshkruar parashien të gjitha modalitetet
që mund të ndodhin. Nuk mundet ministri infrastrukturës tullet bëj pazar tash me backlink. Në çdo gjë është e parapranuar në kontratë. Ai duhet të insistojë në zbatimin e plotë të kontratës. U mbajtën edhe zgjedhjet lokale, pra ju jeni të kënaqur me rezultatin e LDK-s? Jashtëzakonisht. Në këto zgjedhje lokale, në rundën e parë, ne dolëm partia e parë me 229.230.000 vota praktikisht për kryetarët të komunave. Të kandidatëve për kryetar. Po, që është larg shumë prej partive tjera. Me partinë e dytë, që është PDK, ne kemi 60.000 vota diferencë për kandidat për kryetar komunë. Me vetë vendosëm duket kemi 80.000, 90.000 vota diferencë. Dolëm parë me vota edhe për kuvendet komunale, kemi diku 5-16.000 vota, më shumë se sa partia e dytë, kemi dukshëm më shumë se sa partia e tretë, dhe kjo neve na ka konsolidu si fuqia kryesore politike. Në vend që në faktu pa që mos më kthy mrapa në bisedë të premte mbrapa, kur ne arritëm që me fuqinë politike që kemi brenda kuvendit të Kosovës të stopojmë një proces të caktuar. Ju thoni se pas këtyre zgjedhjeve ju jeni LDK-ja, është partia e parë në Kosovë? Padyshim, ne kemi mbështetje më të madhe politike. Në vend kemi numrin më të madh votave edhe për kandidat për kryetar komune, edhe për kuvendet komunale, edhe për numrin e komunave që kemi. Por thuhet që kjo është e copëzuar, pra komun për komun, por kur votohet si tërësi për udhëheqje pra në nivel nacional, atëherë jeni e dyta ose e treta, varësisht se shikohet. Zakonisht ka vlerësime të ndryshme që votat për asamblet komunale eventualisht mund të jenë më të tregues më i përafërt i fuqisë politike që ka një parti. Edhe këtu jemi të parë. Edhe me vota për kryetar komune, po edhe për asamblet komunale jemi partia e parë. Dukshëm ajo që është e mirë tek LDK është që ne jemi të shtrim në gjithë Kosovën. Në secilin komunë me shumicë shqiptare, ne jemi të shtrim, kemi përfaqësuesit tanë në asamble komunale, jemi fort reale politike në ato. Ne kemi plot komuna që i kemi humbur ta zëm. Si kemi fituar, ta zëm rastin e Prishtinës, nuk e kemi fituar. Po kandidati jonë, Arbana Brashi, ka fituar afër 42.000 vota qytetarë në komunën e Prishtinës. Pra kemi fuqi politike në gjitha komunat, edhe në ato ku ta zëm kemi dalë forca e dytë ose forca e tretë, fuqia politike e LDK-s është. Dhe besoni se kur kemi marrë një besim, kjo tash na ka kriju një pozicion shumë të favorshëm si parti politike. Është kriju ai kohezioni i brendshëm në parti. Çka ndodhi ndërmjet zgjedhjeve nacionale dhe zgjedhjeve lokale? Pra ky ndryshim në votë për LDK-n. Unë besoj që pozicionimi i qartë i LDK-s, ne hymë në 2014 në një koalicion për interesat vendit, të shtetit, me një agjendë saktuar zhvillimore. Plot punë kemi kryer, e kemi ndalë trendin negativ gati në gjithë sektorët, pa përjashtim, prej ekonomisë, prej çështjeve sociale, në tek marrëdhënie ndërkombëtare, veçanë në cilat tash me këtë qeveri kanë degraduar shumë. Tash kemi një qeveri kur kemi të rreqit njohjeve, ose kemi një qeveri plotësisht të izoluar. Askush nuk e pret kryeministrin jashtë. Ishte në Bruksel 2 herë. Me ftesë të Mogherinit. Asnjë kryeminist nuk e viziton Kosovën dhe askush nuk e fton. Po ende prej kryeministrave të vendeve kyçet bëhet se kanë fjalën. Jo vetëm kryeministri i Maqedonisë, që normalisht është një vend fqin, miqësor, që në cilën duhet kemi dhe duhet kemi marrëdhënie të mira. Dhe me Shqipërinë, që është e natyrshme, por prej vendeve kyçe të BE-s askush nuk e fton në vizitë. Pra është qeveri komplet izoluar. Ne rrim me kthy një trend jashtëzakonisht mirë, nuk shkon përpara disa procese të mëdha, ta zëm çështja e demarkacionit nuk arriti të përfundohet. Partneri jonë atëherë në qeverisje nuk e mbante dot ritmin e zhvillimeve dhe dinamikës që kërkonte kryetari. Ata kanë thënë se është dashur zohet qeveria për shkak pikërisht mungesës së ritmit dhe dinamikës. Po tani shihni treguesi, domethënë, sa i përket zhvillimit ekonomik, vendeve të reja të punës krijuara, menaxhimit të buxhetit, vendimarrjes që është çdo vendimarrje konsoliduar brenda gjithë partnerëve të koalicionit, dhe ne çdo hap, çdo ditë e kaluar në qeveri, ne konsolidoheshim si forcë politike kyçe në procese vendimarrëse. Ku normalisht kjo partnerit nuk i konvenoi. U prish ai koalicion si u prish. Partia e tretë në zgjedhje.
Dolëm partia e dytë në zgjedhje, partia e dytë në zgjedhje Me numër të votave, deputet. sepse mos e llogaritni koalicionin. Ja, po aty s'kemi si e bëjmë sakt. Po me numër të, po nëse merret numrin e deputetëve, ne në zgjedhjet qendrore kemi dalë partia e dytë. Tash u kthyem si bindshëm si partia e parë, duke qenë se unë besoj u qartësu plotësisht rruga përpara LDK-s. E bëm qartë që ne nuk mund të hyjmë në koalicion me partnerë që nuk respektojnë marrëveshje, me partnerë që ne nuk gjejmë gjuhë përbashkët ka t'i quajmë proceset përpara edhe e kthyem plotësisht besimin qytetar që e kemi pas. Ma përpara Ju s'keni fare hezitim se nëse shkojnë zgjedhjet parakohshme siç kërkoni ju, pra do të dilni partia e parë? Unë besoj që me këto 100 ditë të qeverisjes së AK-s, dhe të zotit Haradinaj, kryet qeverisë është ba mëse e qartë që çdo ditë e kaluar e këtyre në qeveri është dëmshme për vendin. Këta kanë një ngarendje veç për interesa personale. Fal borxhe atje, ndaj mjete atje në mënyrë jo ligjore, ndaj mjete për rastin Kumanova, ndaj mjete për festat e fundvitit vetëm për fëmijët e Leposavicit. Fal borxhin ato, merrni një vendim atje, hyjnë aventura për këtë farë gjykatën speciale. Është bërë qartë për secilin qytetar në vend që nuk mund të vazhdojnë. Dhe ju kërkoni që të mbahen sa më herët zgjedhjet e jashtëzakonshme? Unë besoj gjatë janarit do të qartësohen plot procese. Që i bie? Që i bie që ne duhet të shohim si forca kryesore politike në vend, të ulemi dhe të shohim ka po shkon ky vend. Ne nuk mund të lejojmë që vendi të udhëheqet për njerëz pa përgjegjshëm edhe aventurierësht në veprimet politike. Që i bie do të kërkoni mbajtjen e për interesa personale. Do të qartësojmë pozicionet edhe veprimet tona. Pse po hezitoni? E keni thënë më herët se duhet shkuar në zgjedhje, sot po thoni duhet pritur. Sigurisht, nuk po hezitoj as pak, vendi duhet shkojë në zgjedhje tjera, sa më parë që është e mundshme, duke u dakordu për proceset kryesore që ndodhin në vend. Prishtinën e humbët. Ishte një mobilizim i madh për 300 vota, sërish kryetar është Shpend Ahmeti. Çka ndodhi? Unë besoj që sikur të hapeshin kutitë e votimit, Shpend Ahmeti nuk do ishte sot kryetar i Prishtinës. Pse? Sepse ne kemi pas disa që kemi bërë publike, fakte, me cilën kemi treguar që në Prishtinë ka funksionuar ai që quhet treni bullgar. Në 3 raste, kur janë hap votat me kusht, cilat janë në 2 zarfa, një zarf i madh dhe një zarf i vogël kur flet votimi, dhe në zarfin e madh flet votimi në zarf brenda, edhe dokumenti identifikues, është pa që mungon flet votimi. Që i bie që flet votimi ka dalë jashtë. Me një kalkulim të thjesht, dhe që një flet votim, nëse del jashtë qendrës votimit, mund të gjeneroj gjatë ditës, mos them 80, 90, 100, 120 vota, varësisht sa shpejt ajo qarkullon me atë teknikën e trenit bullgar. Dhe ende sot është pa kuptueshme pse përfaqësuesit e vetvendosit, pse Shpend Ahmeti ka pas frikë të paparë, të merruse, kur është kërkuar nga LDK që të hapen kutitë e votimit. Prandaj nuk është kryetar legjitim i Prishtinës. Arbana Brashi ka marrë një mbështetje. Nuk është zoti Shpend Ahmeti, po thoni kryetar legjitim i Prishtinës, i ka humbur zgjedhjet. Nuk është kryetar legjitim i Prishtinës. E vërteta sot nuk dihet. Sot askush nuk e din të vërtetën a ka fituar Shpend Ahmeti apo jo. Dhe ju po thoni se ka pas manipulim, vjedhje votash nga lëvizja vetvendosi në Prishtinë? Në spakun 3 raste kanë mungu flet votimet në votat me kusht, që jep evidencë që ka funksionuar treni bullgar. E para dhe dyta, nga lëvizja vetvendosi ka funksionuar treni bullgar, po thoni. Kjo është evidencë e qartë që ka ne kemi kërkuar që të hapim kutit, ti numërojmë edhe njerë. Dhe ka pas edhe një gjatë tjetër, që është, mendoj me shumë interes, rast për të studiu nga KQZ. Në vendvotimet ku Arbana Brashi prinë, krejt Prishtinën, në ato vendvotime, votat e pavlefshme kanë qenë 7, 8, 9, 10, 12, 15, varësisht prej vendvotimet. Në vendvotimet ku ka prish Shpend Ahmeti, votat e pavlefshme ka qenë 0, 1, 2, 3. S'ka pas më shumë.
E dëshmoni këtë me fakte? Kjo mund të dëshmohet nëse hyn me i pa formularët e KQZ-s. Për secilin klasë votimit, për secilin qendër dhe mandej për secilin vend votim. Në vend votimit kur ne kemi pri numri votave të pavlefshme ka qenë dukshëm e madh se sa numri votave të pavlefshme në vend votimit ku shpendamenti ka pri. Po t'ishte kjo dukuri random, pra po t'ishin votat e pavlefshme random, të shpërndahen në krejt qytetin e komunën e Prishtinës, atëherë numri votave të pavlefshëm do ishte pak a shumë, pa në diferencë signifikante, pak a shumë i njëjtë edhe në vend votimit ku prin Shpendahmeti, edhe në vend votimit ku... Që po i bie qëllimisht janë prishur flet votimet të cilat kanë qenë për zotin Abrash. Është e logjikshme që ne të kemi këto dyshim. Prandaj ne kemi kërkuar, hajde ti numërojmë edhe një herë të gjitha votat, sepse ka teknika, edhe votat që janë pavlefshme mund të shihet me kujdes. A kanë qenë votat pavlefshme për shkak se votuesi ka gabu, ka qenë i pakujdesshëm në vendosjen e votës, a ka prish votën me qëllim, apo domethënë edhe arsyet pse një flet votim është i pavlefshëm. Ai ka pas për me thjeshtu këtë çështje. Shpendamenti ka pas frikë të hapen kutitë e votimit dhe ne sot nuk e dimë të vërtetën. Dhe ju nuk e dimë quat vërtetën a ka fituar Prishtinën Shpendameti apo jo. A keni pasur hapësirë që ta kontestoni pra rezultatin edhe? E kemi kontestuar në panelin zgjedhor për ankesa dhe para shtresa. E kemi kontestuar mandej në gjykatën supreme, vendimet kanë qenë ato që i keni pa, unë nuk i komentoj sepse janë vendimet të organeve gjyqësore. Tash duhet të shohim nëse ankesa do të bëhet edhe në gjykatë kushtetuese apo jo. E leni të hapur, mund të shohet. Po, është ende hapur. Pra, ende nuk dihet a do të jetë zoti Shpendameti kryetari i Prishtinës tani. Ende është hapur opsion që ne ta çojmë çështjen në gjykatë kushtetuese. Edhe në Istok u tha se këtë rast LDK-ja fitoi në tavolinë, zoti Gani Dresha i AK-s për 14 vota në fund humbi dhe tha se mu mor fitoria në tavolinë dhe ka bërë ankesë në Supreme. Tash derisa në Prishtinë ka pas duket një rrjet të organizuar të vetvendosjes për të manipuluar procesin zgjedhor për të fshehur. Disa prej tyre dolën në patazam ajo NGO-ja në Prishtinë që mbledhte njerëz për të me votu për një kandidat saktum që ishte ndërhyrje ligjore. Në rastin e Istogut ka fakte për një rrjet të organizuar kriminal për të manipuluar procesin zgjedhor. Çfarë kanë bërë ata? Në rastin e Istogut, nëse nuk gaboj, diku 58% të krejt votave me post në nivel të Kosovës janë vetëm në rastin e Istogut. Njerëzve ju është vjedhur identiteti. Në rundin e parë. Në rundin e dytë mandej prapë. Njerëzve ju në ato që u anuluan, pastaj po. Po. Në njerëzve ju ka vjedhur identiteti. Dini rastin e një zyrtare në komunë të Istogut, që ju ka vjedhur identiteti dhe gjoja ajo ka apliku për të votuar me post nga Malizia, apo Slovenia, apo një vend X i parëndësishëm. Ose njerëzve vdekur, ju ka vjedhur identiteti, kanë hap llogaritë të rreme edhe kanë votuar. Janë deklarimet e vetë kandidatit të AK-s përpara se të shpalleshin rezultatet përfundimtare për ballotazh, për rundin e dytë që u anuluan, i cili thoshte që pritni kur të vinë votat me post dhe votat me kusht e tjera dhe unë do jem fitues. Ku e din ai këtë çështje? Ku e din çka kanë brenda kutisë votimeve ose flet votimeve që vinë me? Pra është rrjet i organizuar kriminal dhe unë pres dhe bethiri në fakt që prokuroria të merret shumë seriozisht me këto çështje. Po të kishim një parti të përgjithshme, po ta kishim kryeministrin që është në krye të AK-s, se është kandidati i tij në Istog. Po të ishte i përgjithshëm politikisht, do të rishte komplet kandidatin e tij nga gara në proces të rivotimit në atë. Sepse u dëshmu publikisht me evidencë për te çfarë do dyshimin atë evidencë, që kandidati i tij, partia e tij, është involvuar në veprime kriminale, në vepra penale të vjedhjes së identitetit të njerëzve për votu. Unë besoj që prokuroria do ndërmarr shpejt veprimet e nevojshme. Po mos reagimi i tij dhe insistimi i tij bën që kjo strukturë kriminale ka qenë, bën me kuptu që kjo strukturë kriminale ka qenë në fakt e formalizuar brenda aktivitetit politik të AK-s në këtë komunë. Pra vetë kryeministri ka gisht në vjedhjen e votave në
i stok po Atë thënë? që po them është që duke qenë se këta njerëz nuk distancohen prej veprimeve të tilla, bën me kuptuar që struktura kriminale, veprimi i kësaj strukture ka qenë ndjeni të zyrtarëve të kësaj partie. Ju thoni se është çështje e mbyllur, ka fituar zoti Haki Rugova? Zoti Rugova është kryetari i Stogut për te çfarë do dyshimi, sepse në rivotim mbikëqyrja e procesit ka qenë strikt prej të dy palëve. Askush nuk mund ta kontestojë më këtë rezultat. Pritet flasë edhe Gjykata Supreme. Sigurisht, pra, duhet presim edhe vendimin e Gjykatës Supreme, por nuk kam asnjë dyshim sepse procesi ka qenë aq ngushtë edhe strikt i monitoruar që nuk le fare dyshime për të tazëm me rastin e rivotimit, ka pas dikush 70 apo 80 vota me postën, ka pas më shumë. Ka pas shumë më tepër vota shumë më pak vota me kush, pra që u shkëput ajo strukturë kriminale e organizimit edhe vjedhjes së identitetit. Por këtyre njerëzve Adriatik duhet t'ju japim mësim. Institucionet e drejtësisë duhet t'ju japin mësim, që i bie që prokuroria, gjykata duhet të jenë shumë efikase, që këta njerëz që kanë ndërmarrë këto veprime të marrin veprimin dënimin e merituar. Pa ajo që më shqetëson, që është shqetësuese për skenën politike, në vend që e ke një parti politike që udhëheq tash me qeverinë, që ndërmerr veprime të tilla, se askujt si ka shku ndërmend që në vitin 2017 ne ta kthehemi në veprimet që ka ndodhur mas e vesh në zgjedhjet e vitit 2010. Ju dini manipulimin zgjedhor që ka ndodhur atëherë në Kosovë. Dhe në fakt, ato që ka bërë tash kjo parti politike, kryeministri i vendit, përmes partisë tij, është që i ka dëmtuar bukur shumë imazhin e Kosovës sa përket organizimit të zgjedhjeve të lira. Në vend unë kam frikë që kjo do të reflektohet në raportet e ardhshme të Komisionit Evropian. Dhe një nga vendimet e para të qeverisë Haradinaj ishte emërimi i një komisioni të ri për çështjen e demarkacionit, siç e dim sot ka qenë trajtuar edhe në komisionin e kuvendit raporti i të dyja, pra edhe marrëveshja edhe raporti i komisionit Bulliçi. Si e prisni ju që do të marrë epilogun kjo çështje? Po tash, kjo qeveri ka ardhur ka ardhur në kryet institucioneve me premtime për punë të mëdha. Demarkacioni, liberalizimi i vizave, ushtria, bile ka pas premtime që këto do bëhen në 100 ditë e para. Asnjë nga këto nuk është në agjendën të qeverisë, sepse nuk ka as fuqi politike, as mundësi që të çojë përpara këto procese. Tek demarkacioni ka qenë një kauzë e rreme politike e krijuar për interesat ngushta politike, të cilën fatkeqësisht e ka kapitalizuar politikisht për fatkeqësinë e qytetarëve të Kosovës, sepse po mbesin të Nuk tha asgjë të re komisioni Bulliçi? Izoluar absolutisht asnjë gjë të re nuk ka thënë. Është përsëritur edhe sot se është pra të kaluar kompetencat e komisionit kaluar, me që kanë bërë jo demarkacion, por delimitim. Tash, le të ndalim te disa detale teknike dhe besoj bëhet e qartë për secilin qytetar, dhe pse të gjithë dinë këtë çështje. Demarkacioni i kufirit është bërë mbi parimin katastral. Pavarësia e Kosovës është shpallur, është pranuar me planin Ahtisarit, është përgatitur dhe është shpallur mbi kufit që ka pas Kosova deri me 31 dhjetor të 88, përpara se të futen masat e dhunshme. Ato që ka bërë komisioni paraprak dhe që kanë verifikuar edhe një komision i Departamentit të Shtetit të SBA-ve, edhe një komision i themeluar nga ish presidenti Yahyaga, edhe një komision tjetër i themeluar nga kryeministri Mustafa, nga Akademia e Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Të gjitha këto 3 komisione tjera të pavara e kanë dokumentuar të gjeturat edhe konkludimet që i ka bërë komisioni i udhëhequr nga Murat Mia, i cili ka thënë që në bazë të evidencës katastrale, ky është kufiri që bazë është nënshkruar marrëveshje. Ne duhet pajtohemi. Pavarësia e Kosovës është shpallur në kufit e vitit 88, mbi kufit katastral që ka pas Kosova. Por kanë luajtur, në matje kanë luajtur këta kufit. Po nuk e kanë dokumentuar. Por nëse ne në çdo punë shkencore, po të ishte ky komision tash, profesional dhe shkencor, puna shkencore bazohet mbi supozime. Cilat janë supozimet? Supozimet janë që kufit e vitit 88 janë ata kufit që është shpallur pavarësia e Kosovës. A janë kufit e përcaktuar nga Komisioni Meha, kufit që kanë ekzistuar në vitin 88, mbi baza të dhënave katastrale,
Nëse po, mbaron çështja. Këta po thonë, po, por hajde të kthehemi pak më herët çka ka ndodhur në 60-tat, në 50-tat, në 30-tat e tjera. Ka pas edhe një ide nga zoti Lulzim Peci, drejtori i Institutit Kipred, që çohet ndoshta kjo si çështje në gjykatë kushtetuese, që të pyetet se si përcaktohen kufijt e Republikës së Kosovës mbas të kushtetutës, si një piknisje për zgjidhur këtë çështje. Do të ishte diçka e mundur kjo? Pra, pavarësia e Kosovës, plani Ahtisarit, i përcakton kufijt e Kosovës mbi bazë të dhënave katastrale, ata që kanë ekzistuar deri në 31 dhjetor të vitit 88. Pra, nëse dikush e konteston këtë, pra thot që raporti i Murat Mehes është i gabueshëm sa i përket verifikimit të vijës kufitare në bazë dhënave katastrale që kanë ekzistuar deri në fund të vitit 88, atëherë kjo është çështje tjetër. Po askush nuk e ka kontestuar këtë, por nxjerrin argumente nga më të mirë. Po të kthehemi thjesht, kjo është kauzë politike e kryeministrit dhe opozitës së atëhershme për të fituar pushtetin. Tash, fatkeqësisht kanë mri. Kanë ardhur pushtet me këtë kauzë të rreshme. Gjatë 3 muajve të qeverisës, tash janë zhveshur plotësisht për kësaj kauze. Sot askush nuk ju beson më. Për këtë as qytetari, më thjesht më nuk ju beson. Sot e sjellin në kuvent të njëjtën marrëveshje dhe ju kërkojnë deputetëve me votu. Anomalia më e madhe që ka ndodhur më herë, jo vetëm në qeveritë ndryshme këtu në Kosovë, po gjithandaj në qeveritë e vendeve demokratike është që kryeministri e voton një projekt ligj dhe ja dërgon kuvendit i thotë mos e votoni. Po kjo nuk ka kuptim, nuk ka logjik të veprimit, sepse kryeministri e çon në kuvend një ligj cilin don me votu. Nëse një ligj don mos me votu, nuk e voton në qeveri. Edhe ndalë që është në qeveri. Edhe shkon në Malzi edhe bisedon me ta. Ne ato që kemi prit, ne si LDK, është që kryeministri Haradinaj të vinte me një marrëveshje të re, me malin e zi, që e çon kufirin në atij ku ai pretendon që ka pasur mësime edhe nga deputet nga Liga Demokratike e Kosovës që kanë thënë nuk e votojnë. Cili kosovar do votonte një marrëveshje që i humb territor Kosovës. A janë bindur gjithë deputetët e LDK-s se marrëveshja e parë ishte në rregull? Tash kjo është hipotetike. Argumentet se cili qytetar, po ka pasur deputet të LDK-s që s'kanë qenë të bindur. Sigurisht. Po puna që është bë, veprimet që janë bërë gjatë atyre 3 muajve dhe dështimi i plot i zotit Haradinaj që dëshmoj çfarë do pretendime që ka pas më herët, e ka bërë qartë situatën. Pra edhe për deputetët e LDK-s që s'kanë qenë të bindur më herët. Besoj që po, nuk ka më i vetëm deputet, por nuk ka gati as qytetar më që i besojnë kauzës e zotit Haradinaj që ne kemi humbur. Ju prisni që të përfundoj kjo çështje në janar. Që kemi humbur territor që të qartësohemi mbi supozimet fillestare, të cilat janë kufit që kanë ekzistuar me 31 dhjetor të vitit 88. Pra në ata kufi, sepse pavarësia e Kosovës është shpallur në ata kufi. Nëse nuk e marrim parasysh këtë supozim, atëherë normalisht ne mund të shkojmë deri në ulqim. Po kur kemi shpallur pavarësinë, aty do ndalim. Si do të votoj LDK-ja nëse vjen janar, siç pritet në kuvend? Po tash do shohim se si do sillet koalicioni qeverisë, sepse ju keni pa koalicioni është cop-cop sa i përket kësaj çështje. Sakun nga deklarimet publike del që PDK e mbështet marrëveshjen, partner tjerë AK-ja, Nisma janë deklaruar kundër kësaj. Minoritetet nuk e kanë bërë qartë, nuk e di minoriteti serb, deputetë e komunitetit serb se si do të votojnë. Pozicioni jonë si LDK nuk ka ndryshuar, ashtu si ka qenë atëherë është edhe tash. Ne besojmë që kjo marrëveshje duhet të ratifikohet sa më shpejt, sepse është kusht jo vetëm për liberalizim të vizave, po harrojnë disa politikanë që kjo nuk është kusht vetëm për liberalizim, po është kusht për të konsoliduar shtetësinë e Kosovës, për të rregulluar përfundimisht kufirin me një vend antar të NATO-s, edhe për të bërë progres në agendën euro integruese. Pritet që të mbahet edhe kuvendi, kongresi i LDK-s, ku do të zgjidhen edhe kryetari i ri, kur është i paraparë sipas statutit? Zgjedhjet janë çdo 4 vjet, janë majt në maj 2015, që bie maj i vitit 2019. Dhe ju prisni që të ketë kandidat, më shumë se një kandidat për kryetar? Gjithmonë ka pas LDK më shumë se një kandidat. Nga vdekja e presidentit Rugova vazhdimisht ka pas
më shumë se një kandidat. Ne si parti kemi dhënë mjaft evidencë në këto që jemi plotësisht të përgatitur për procese të tilla. Ka ndrru leadershipi i LDK-s mas vdekjes president Rugova për 2 herë me presidentin Sejdiu, tash kryetarin Mustafa. Pra jemi me një proces që për LDK-n tani më është plotësisht i natyrshëm dhe i pranueshëm gjithsesi. Ju keni ambicje të kandidoni për të parin e partisë? Është tek viti 2019, jemi në mes të mandatit të kryetarit Mustafa. Ai ka bën një punë të jashtëzakonshme deri tash, e ka nxjerr partinë LDK-n si parti të parë në nivel vendi, ka meritat kryesore për këtë, sepse vendimet janë të tij dhe të kryesisë së partisë për këtë. Kur të vjet 2019 është çështje që vjen koha. E leni të hapur. Unë nuk kam ambicie tilla, realisht, po atë që po them, në LDK më është kriju një kulturë e tillë që kushdo që ka ambicie tilla, artikulohen përmes organeve të LDK-s në bazë të statutit të LDK-s dhe jemi plotësisht imun ndaj këtyre zhvillimeve. Zoti Avdullah Hoti, ju faleminderit shumë për intervistën. Faleminderit për mundësinë. Faleminderit. Shumë faleminderit. Birra Peja, Pro Credit Bank, Eurokoha, Alba Ceramika, Bini, Gjirafa 50 dhe